robotët mund të bëjnë shumë gjëra, por nuk mund të jenë artist, ose kështu kemi menduar. Arti dhe imaginata shpesh konsiderohen si aftësi ekskluzivisht njerëzore, por tani një robot me inteligjencë artificiale e quajtur Aida është koduar për aktivitet krijues. Roboti hapi ekspozitën e parë artistike në kryeqytetin britanik, në galerin Anka Kultis në Londër. Krijuesi i Aidas, Drejtori i galerisë Aiden Miller thot se roboti mund të shohë ndihmën e dy kamerave, një në secilin sy. Syt janë të lidhur me një sistem kompjuterik pamor, i cili më pas analizohet nga një algoritëm i inteligjencës artificiale. Kjo do të thotë se artistja robotike është në gjëndje të bëj portret e njerëzish që shëndrojnë para saj. Right, a, like a ajo është në gjëndje të mbaj një laps në dorë dhe të skicoj një portret apo pejsajsh. Ne më pas jemi në gjëndje të përdorim skicime që ajo bon dhe t'i këthejmë në piktura. Ma t'i kemi që në gjëndje të bëjmë edhe skulptura. That she does that then gets translated into paintings and we've even been able to get now into sculpture so we've got some Rezultati nuk është një vizatim realist fotografik përkundrazi puna unike e Aidas bazohet në teknikën e kubizmit plane të ndërprera që krijojnë një figurë njerëzore Algoritmi bën të mundur që çdo vepër arti të jetë unike dhe nuk do të përsëritet nga inteligjenca artificiale Ekspozita përfshin skicime që janë shndruar në piktura me dëmin e duarve të njerëzve, por Zoti Miller thot se nuk do të vonoj shumë dhe risa i da të pikturoj në mënyrë të pavarur. Ne jemi duke zhvilluar aftësin e saj për të pikturuar. është me të vërtet një projekt me afti math. A mund të imaginonit jesh në gjëndje të zgjedhë penelin, sasin e duur të bojës dhe gjithë shka tjetër që duhet për pikturuar. Ne po i kalujmë të gjitha këto sfida teknike dhe kështu jemi të entuziasmuar kur themi sa jo tani po pikturon, por ajo po bashkëpunon gjitha kështu me njerëzit. Kryua në vitin 2019, AIDA pretendojët jetë artistja e par robotike me inteligencë artificiale në botë. Ajo e me remrin nga Ada Lovelace, një konteshe shqekuit të 19-djetë që mendojët jetë programuasja e par kompjuterike në botë. Robot i rri u kryua në bashkëpunime e kryua si të robotikë të arteve e njëngjënjerike, Me algoritme të inteligjencës artificiale të krijuara nga ekspert në Universitetin e Oxfordit, Aiden Miller thotë se Aida ngjall një së reagimesh. Është robot. It... robot, kështu që i bën njerëzit të jenë jashtëzakonisht të polarizuar. Njerëzit ose e adhurojn duke e parë si një krijim fantastiko shkencor, ose pezmatoan duke me nduar o, robotët do të në marin punët, është e të Pra i shojmë të dyja reagimet. So, Ekspozita e re e që e tur Aida, artistja robot, përshin 15 punime. Një kombinim në skicash, pikturash, punime të rejat bazuar në skanime me rezonansë magnetike të bledve dhe një skulptur bronzi. The art created Arte kryojët me ndimën e kompjuterave, me ndimën e teknologjive të reja, dhe më pas manifestohet fizikisht për mes një mënyre shumë klasike, pikturave tradicionale të vajt, apo vizatimeve me laps. Pra, a ju lidh historinë e artit me teknologji e reja të shekuj të njës të njët? kritikët e artit mund të mos jenë dakord, por Aiden Miller thotë se ajo është një produkt i kohës së saj, ashtu si çdo artist. Ai shpreson se Aida do të nxisë diskutime në lidhje me të artmen e inteligjencës artificiale dhe robotikës. So not here to try and... Ne nuk jemi këtu për të nxitur apo reklamuar robotët, nuk po flasim për një gjë të tillë. Ne jemi këtu për të bërë pyetje në lidhje me këto teknologjit e ardhshme. Ato mund të në nëndimojnë masivisht, por gjithashtu mund të në rezikojnë vërtet në shumë njërat të ndryshme. Ekspozita e idës u hapë në galerin Anka më djetë shtator dhe do të qëndroj e hapur dhe i në djetë të të këti viti.